Eid, a e din çka na ka ro me nimive? Pse po ja mësoni gjermanishtën, a krejt jashtë po doni me i qua? Jo mre, marrë mundësia me punu në call center edhe me forcu bizneset. Ka ro diçka anglisht, ja. Jo, bre, veç shumë miku ka shku se Amerika na dën. Hajt bre, se sa nuk të vim frëngjisht, ja. Ai, vyn, vyn, veç varet ka po i bjen. Ai, lapjane franqoza. Po bre, amo edhe Murat Bejta ju ka dhonë men, e ka bo fjalorin të gjithisësht. E kur po na vesin a ja u brok, ata po presin me folë si papagall, e na për shumë të interesum si luta. As po i mësojnë fëmijë në shkolla, po edhe po i projnë në mësim të cus. Na tu i një nonat, këto detyra as vetë s'pi kuptojnë. Ma shumë po moni loja si mësim. Po jo, a nuk i keni pru me hik prej telefonit, a? Na po di me mësu, e ju po i mësoni për Chat GPT. Po ata e përdorin, veç e përdorin tinza, bilet e përdorin qysh duhet. Qysh edhe i TikTok. Na po i bina me mësu. Neve aty na shohin si e du, e jo e sati. Mos u merakosni jo. Veç foto po postoni. Po ma mirë foto, se bukur në librezat e shkollës. Na e kemi bo një moto. E humbur është beteja me trendet, përderisa edukimi ka vendosur të rinë qoshe, e çmenduria në qendër. Ku ke pati me fitu ullën? E që ky programimi ka ka shumë interesant.